Sa vjeç je, sa vjeç je? Sa vjeç je, mo? 56, 5 djem ke? Me të tërë me njëherë i ke bërë apo i ke bërë me radhë, mo? Me sezone i ke bërë, okej. Okej, në rregull. Unë dua të kthej çunat aty, me bizneset e tyre. Po, patjetër. Një derman për atë rrugën e fshatit aty, se kur marrim vesh që njëri sot do bëhet, tjetri sot do lihet. O, dëgjo tani. Dëgjo tani. Këtu jemi te fshati, shiko ç'bëhet këtu, shiko. Ktheje kokën, mos shif Anglinë, shif këtej. Këtu. I shikon këta? I shikon? Ha? Djali i xhaxhait tim. A i shikon ja ku e ke djalin e xhaxhait? Ja, bravo. Jam edhe kryeplaku i fshatit Bunavis. Ja ku e ke. Ore, ça ke që lëviz sa andej këtej, përqendrohu këtu. Ja ku e ke djalin e xhaxhait, shikoje. Shiko këtu, mo, shiko. Ja. Pablo. Dëgjo tani, ne jemi këtu te kjo rruga, tani sapo i thash, hajde ulemi çik, flasim çik dhe për atë lidhjen, ta marrim vesh eksakt sa është ajo lidhja, sa është ajo lidhja. 1000 metra. Po, ore, për 1000 metra, po që 1000 metra ne e bëjmë përpara se sa ti të arrish në shtëpi atje. More vesh apo? Kështu që se ka mendje, nuk e ka mendje. Po ku e ke mendjen, më ku e ke, shiko, shiko, se ka mendjen, shiko, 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 nuk e ka mendjen. Ik, o, ik, ik, ik se po na bën të një pa bërë, po ik. Mos ta mbyll unë, po çfarë do të shoh ty duke i dhënë makinës, po? Ore, shiko, duke i dhënë makinës, unë shoh vetëm Lulin, ty nuk të shoh.